18 vjeçari Agon Gashi nga Mitrovica nuk luan futbol e asë ndonjë sport tjetër. Hobi i tij është magjia. Agoni filloi aktivitetin e tij prej iluzionisti jo më shumë se një vit më parë dhe nga pasioni i madh që kishte për këtë lëmi, ai tani ka përvetësuar disa truqe të ndryshme duke u bërë kështu një emër i njohur në qytetin e minatorëve, para të cilëve sa herë që ka rast i shfaq aftësitë e veta. Edhe që do me thonë të ka shonë sa më ka pjusë, është të markera, fa kupta. Po qëre, për me tash kena me bëhë qështë. Ka me marrë që letrën tonë e në nënshkrume, edhe ka me marrë në 4 pjesë, edhe me palua, fa kupta. Edhe tash, për mas me i kërkën, me më qëlegojnë, edhe kapshu. Që, em rëjem. Em rëjem. Marrë edhe pepalin 4 pjesë. I riu nga Mitrovica thot se një kote konsiderueshme të ditës ja kushton këtij profesioni. Kjo formë shfaqjes e talentit të tij duket i parapri një karriere të ardhshme me performanca të nivelit kombëtar. Kjo është edhe dëshira e Agonit. Hë? Ka është këto, po? Pika, po. Ja, është këto. Mirë. Ajde. Është këto faktë. Mirë. Po, ja këtë orën qëre, ka me marë pikën dhe me shtinë gjë, po pëshe? Po. Dhe që ta shpëshe, që këto është, po me dojë, dy gjakera. Një, dhe dy, pëshe, dy gjakera. Qëre, kjo e gjakera, po? Po. Pikën a e kom gjë? Po. Ja, pikën e kom dorë. Në qef e kom që kene, qëtash. Qërë? Po qërë, nëse du me hup lojen, si a loja me 3 letra, që nëse du me ta hup lojen, kërë që am vynë, është 2 gjokera, ti du me thonë pika, po kërë ja bëjë kështë, kërë e qelë, bon 3 gjokera. Gale, ajde. Gale, ko pika? Ko është pika? Tu ja, këto, a është këto? Te ti është ti. Jo, nuk është. Qërë? Veqere, nëse du me ta upi lojen, ta upi, po nëse du me fitu lojen, qere, nëse du me fitu lojen, kesha më vynë, është që shtë, qere. Pa përshë që unë e këm pikën, qere, kërë ja bëj kështë, dronë 2 pika. 3 pika. Qere. Ama qere, nëse unë e që kesha më vynë, për me e kry qitë loj, është qere. është ti dorën gjep, dhe tregova që të në kone e fitaj lojen. Përveç pikave me letra, magjistari i ri nga Mitrovica është duke ushtruar edhe numrat të tjerë. Sikur këtë demonstrimin zerjes së perit përmes gojës tek syri, apo ndërrimi i majicës pa e vërejtur fare. Intervjisën a me bo me qëtë majicën qëto... Ja, ma mirë të ndrej, ma mirë. Qëto, ma mirë. Nëse që ma mirë. Qëtash, besoj që jam ma mirë, a? Ka gjë ma mirë është. Letra që ky i ri i përdor, thot të jenë të zakonshme nga ato që shiten në për kioske. Për fshetësia e truqeve të ti, qëndron tek praktika dhe ushtrimet të shumta, që duhet për t'ja rritur këto rezultate. Letra e të prej mesin, dhe le para, shtoqe. Po, qërë, që li lidur që shtë? Qërë të provojna. Në shtatë së di, qërë, shtoqe në pëshë, mere, qëte këto, edhe majë tjetërën për mi. Qërë, në këmë marë letrën tjetër me rënë, në këmë marë gjanarin, apo më pëllën? Qërë, nësë në marë gjanarin, edhe fërkëj që të përdore. Delë për gjanarin? Unë e marë, këmë shtoqë. Qërë?